الصلاه والتسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه اجمعين. Vlezër nderuar, motra të respektuara, e falenderojmë pa fund madhin Zotin që ofshim fal. Këtë dim kara, kusuret i themi ne me majtë tribuna në vendet ndryshme, po tribun më të freskët e më të ëmbël vështirë se më kara. Kanë qenë salat mbyllura me njerëz dhe ka qenë nxehtë, dhe kam vujt i qik në ato aspektet e nëzëtsis edhe të trysnis. Këtu subhanallah e ladhim, të kisha raj qik dhe akort me hoqë Osman Muslimun më përpara, dhe i për si firë këshim ne të bisetu se këtu që e kam rëkulli. Alhamdulillah e rëkulli. Falenderoj hoqën që u po sebep për ftesën, falenderoj juve për pjesmarje, dhe mbi gjitha lezër motrat ndëruara, falenderojmë atë që na dha jetë. As hoxha i nderuar, as unë, as kush do kishte pas mundësi me bëu kur gjë, qofse i madhi Zoti qofshin fal, nuk do na kishte mundësuar neve me rastin këtë botë. Prandaj të gjitha falënderimet e për zemërta që dalin nga thellësia e shpirtit edhe e zemrës janë për të madhin Zot. E falenderojmë atë që na bëri prej muslimanëve dhe muslimaneve. E falenderojmë shumë atë që na bëri prej besimtarëve dhe besimtareve. E falenderojmë që na bëri prej agjëruesve dhe agjëruesve. Dhe i qofshim fal atij i cili prej të madhit Zot nuk pam asnjë të keqe. Pam vetëm që na mbuloi me të mira. Pam që na dha miliarda të mira. Në qofse pam ndaj të keqe në jetën tonë, vëllezër motra të nderuara, i kemi për durrve tonë. I kemi sepse s'po e praktikojmë Islamin. E i kemi sepse s'po rënjohësim në botën e Kur'anit. Po i madhi Zot na e ka shtruneve autostradën e jetës, autostradën islame me të gjitha bukurit, me të gjitha shenjat, me ndriçimin e plot, me rrugën e shtruar, ka të bëjë me i Kur'an madhështor, me i fej islame të jashtëzakonshme, me i profet që si përfaqja e tokës të begatoft i madhi Zot që i e prezent se pa historia. Sa arriti do të asnuha a.s. Nuk e arritin dhe vëshmëri Ibrahimi a.s. Khalilullah. Nuk e arritin do të Musaj a.s. Kelimullah. A i që foli me të madhin Zot. Me gjithse Isaj apo Jezusin gjalli njerës, nuk e arritin dhe vëshmëri në personalitetin për kushtim të madhë që i bori profeti jonë i madhë Zotit gjithsis. Deri sa zbriti ajeti dhe e lavdroj vetë sundusi i madhi botrave, inna Allahe wa melaikete hu ju sallu në ala nebija ju alledina me në sallu alejhi wa sellimu të slima. I madhi Zoti qofshim falë, që ne të vejzdi që jemi si besimtar nuk e dim shpo me ndoni madhi, apo anakan logari i madhi Zot neve apo jo, për profetin Muhammed i cili është shembulli jonë i jetës thot, vetë Zoti gjithësis i qofshim falë. Lezër motër të ndëruara, me dhoni i shenja i, me dhoni urdhëra i, u rafshur shdo gjo. I fjala ti luqil e tokë, i fjala jonas lukur gjo. Thotë Zoti i gjithësis, i boni salavat Muhammed Mustafase dhe engjëllit. Engjëllit Gjebrail dhe engjëllit Merav. Në thonë ulemat e islamit, komentusit e kuranit, kush është salavati që bon Zoti për profetin, që e ka mëshiru, që e ka lartësu. Engjëjt, si puna jonë, bëjnë salavat, o Zotë më shirojë Muhammedin dhe familjen e ti. Lezër motërë ndëruara ju begatoft i madhi Zotë, jemi në 10 ditë e fundit. 10 ditë e fundit është drejt fundit. Ajo nata e kadrit që e presim e padurim është brënda këti 10 ditë. Shala i madhi Zotë, nga që ka bum 11 mujë, me madhështi ti në solin e ve Ramazanin më u përmisu. Jashtë Ramazanit, me sori falim 2 rekat, do një madhi Zot në e fuqinë Ramazan falim namaze pa fund. Me në pa, subhanallah, l'adhim, jashtë Ramazanit mos me ngrën mëgjes. Me në pa në njëri për drek, thot kene javë që s'ke ngrën, se se mbajnë vetën fare, subhanallah, l'adhim, Ramazan, 7 më dore disa, edhe ndriqoftyra. Se i madhi Zot,
Krijuesi jon i dashur i krijon kushtet, i krijon rrethana, i jep urdhër komandantit përgjithshëm mendjes edhe trurit edhe njeriu bëhet fisnik, duron atë që s'ka pas shanse me duru më përpara. Ja ju alledhina amenu kutibe alejkum usiyamu, kema kutibe ala alledhina min qablikum la'allakum tattaqun. I vetmi moment që Zoti nuk e urdhron Ramazanin, vëllezër motra të nderuara, nuk e urdhron vetë se për jo. Për çfarë është Ramazani? Se 11 muaj ne nuk kishim aty ku duhet. Se të kishim qenë ne, ta kishte ditë i madhi Zot që ne po e mbajmë 11 muaj, do kishte menduar për Ramazanin, po e din që 11 muaj ne nuk kemi në nivelet që kërkohet dhe Zoti hidhrohet shumë. Për çfarë hidhrohet? Thot këto krijesat vdekshme, unë i pavdekshëm, këto largohen. Allah, Allah. Thot unë i pasur i qejve dhe i tokës, thot varfër për çdo gjë, këto largohen, unë i afrohen. Këto krijesat cilat kanë nevojë për mua në çdo frymarrje, kur të vdesin vinë tek unë, kur thrasën urdhën ditë gjykimit para meje dalin, unë ja kam dorë xhenetin, unë ja kam dorë xhehenemin, e këto s'po afrohen tek unë, e unë pra po i afrohen këtyre. 11 muaj, thot i madhi Zot, njerëzit e mi s'po piqen. Unë i kam shtrua tyre rrugën për të afru të kriju raporte me mua, ato po më largohen. Atëherë t'i japim i motor të madhë që i quhet Ramazan, t'i japim i mundësi të madhe që i quhet Ramazan, t'i japim i mundësi të madhe që i quhet Nata e Kadrit, t'i japim mundësi që në këtë muaj t'i falun atyre gjinave që kanë pas. Unë këtë muaj t'i mbuloj me mëshirën time. Unë këtë muaj t'i hudhris kum tim. Unë këtë muaj t'i përgëdhel me të mirat e mia. Unë këtë muaj t'i boj agjërusit komandoj një herë vetën se 11 muaj kam pas vese shumë. Unë në Ramazan thot i madhi Zot t'i begatoj në gjitha dimensionet. Unë thot i madhi Zot në Ramazan t'i ashkruj emrin që kanë hik tashmë nga zjarri i xhehenemit. Unë t'i ashkruj emrin besimtarve dhe besimtarve, muslimanve dhe muslimaneve të begata, t'i ashkruj emrin xhenet. Në vlatë begatoft i madhi Zot motrat nderuara, me të shkrujt i madhi Zot i qofshin falë, emrin xhenet kam baru. Se fitove për jetësin një afër të madhi Zot. Po nuk ka, nuk, mos e mendo kur, që i madhi Zot me të përcaktu të emrin për xhenet e me vujtin këtë botë. Janë të lidhur ato. O do i fitosh të dy botrat, o do t'i humim të dyja. Gabimi që disa e mendojnë, më shumë ato që janë jashtë islamin, thojnë, për të fitu në i diçka andej, ku të shkojmë, do të melon diçka të kësaj ku jemi këtu, ne themi hapur, drejt, pastër, logjikshëm, moralshëm, me sinqeritet, me drejtësi, pa e kujvok, bazuar në Kur'an, këtë shpjegoj profeti, këtë shpjegoj Ademi, këtë shpjegoj Nuhu, këtë shpjegoj Ibrahimi, këtë shpjegoj Musaj, këtë shpjegoj Isaj, këtë shpjegoj Teurati, këtë shpjegoj Ungjili, këtë shpjegoj Zeburi, këtë shpjegoj Kurani, çfarë shpjegoj? Që në qofë se do me shku në gjenet, duhet i përfitosh mirët e kësaj bote, në qofë se do me shku në gjenet, duhet mi thonë lanet këshiave të kësaj bote. Ka begatimët madhe se kjo i qofshin falë Allahut Gjendeshanu që në mësoj me këte edukat, a ka Zot më të mirë që të thotë nga kjo bot do t'i përfitosh gjithat mirët që janë dolesh vetëm këshiat. Nuk thot leje këtë botë, është gabim i madh kush e kupton kështu. Se bjen kundërshtim me veten. Ti të begatoft i madh i Zot kur falesh këtu në fund. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. A themi të gjithë nga kam supo vedi alayhis salam. I madh i Zot. Qofshim fal ty neve. Ti na krijove që ty e kemi zemrën, shpirtin, mendjen. Na jep mirat e kësaj bote. Nuk themi ne na jep xhenetin, na hiq të mirat e kësaj bote. Na jep mirat e kësaj bote. Na jep mirat e botës tjetër, sa fe e bukur e mirë është. Mirë për atë që e shpjegon keq. Haram me pasta ai që nuk e shpjegon siç duhet. Mos foli fare ai që s'din me shpjegu këtë punë. Ah, me shku ke doktorit, dhem zemra, ai ti jep ilaç për mushkrin, morim qaf. Ku dëgjoj s'ka bon krahasim me atë horë që të merr qaf, duhet të shpjegoj Islamin gabim. Dhemi që i mushkria, për të dhem në i organi të rubit, se doktori a futi kodi lashit. Saj, shalla zdi që, me the, shkom gjenë me të shpiku një rinë gabim, a lutë mi ne që të më, i madhi zotë mirë të kësaj botët mirë, ka fe më të bukur se kjo.
A ka Zot më mëshirës, sa Zot i gjithësisë i cili na mëson neve, o robrit e mi, unë do t'ju begatoj në këtë botë, do t'ju begatoj në botën t'i. Ashtë një fi Allah dhe Aramin, në gjitha ushime t'i ke Allah, thot leje vetëm mish në derit. Mas i 1437 vjetës, në zjerin shkenca, 10 dëmët e mishit derit, 20 dëmët e mishit derit, 50 dëmët e mishit derit, po dhe në zjerin për shkenca, se Zot i gjithësisë ka folë. Po gjithë mishat e tjerë t'ka begatu i madhi, Zotë gjithë ushimet e tjera. T'ka pa i madhi, Zotë t'i pin ujt, knaqit shpirti, pin lëngjet, knaqit shpirti, e pin kosin, knaqit shpirti, e pin qumshin, knaqit shpirti, e pin alkoholin, dëmtohet shpirti, gjithë ka alkoholin shkojnë, pëse duhet me shkuat i gjitha këtë tjera t'i ke Allah. Si qa feje, thotë, fitojt mirët e kësaj bote, i ke pa fund botën tjetër, nuk gënjen Zotë, Zotë i flet hakut. I ke të mirat e kësaj bote, i ke edhe të mirat e botës tjetër, vetëm i gjo dënesht, këqia. Jo, thuti, jo ne këtu. Jo, ju begatof i madhi, Zotë, se ju ju ndryqon fëtyra, po dhem ato që se kuptojnë islam. Jo, thot, zumi ilonu të këqia. E ku që kore dëmë ti? Që Zotit, që sharake. Ku që kore dëmë ti? Jo, si vej veset e këqia. Vetën shka trove. Dëmë familje si bore. Nën e babë e mërzite. Bashorte në bore që të vuj. Fmi du t'i vitë tur për emrin që le. Kujti për e dëmë ti, vetës tënde. Zotit madhë, zotit në dëmë për në në mësëm këshu. Kone profetit Alej Selam, të madhët Muhammed Mustafas, gjigandit madhë profetësis, edhe kishte, me nëshuri profetike, edhe i kishte me madhë lezre që i kishte në gjemi. Shikonte, u knajshte shpirti, shifte Bubekrin, Omerin, Othmanin, Aliun, Talhën, Zuberin, e 10 përzumit me gjenet e sahabët e mdoje, kolozët e mdoje që majtër islami që e kemi dhe ne këtu. Shifër njërin se shikonte. Se pa i dit, se pa dy bomerat, i tha, ku është filani? I tha, në smurë shumë i dërgumi Zotit. Tha, është smurë, po, tha, shkojmë ta vizitojmë. La ilahe illallah me musliman sot në botë, ku o filani smunë? E ka bone i qinov që është mërë, shkej që e pare që ko vlajnë musiman, ku me menu kesh, na falti ma dhi zot, ku o filani është mërë, kështë di s'ka bohë? Pa që ka bohë, zot i aradoni, s'prov të me e vizitu. Musiman bohë sot nuk po dun një i tjetrin, dun me a gjithë edhe me e pas të mirë ku të a gjithë në i të metë. Islami dhot edhe me pas në i të metë në buloja, islami dhot meru me të metë dhe tu e të gjithë të me tjetrin, është smur filani, thujt minimumi, zoti është rovë të se shko vizitoje, do të këtë bërë e i gjoj, e i zullum që e ka gjithë kjo, jo, la, në rovë të madhi, zot, e tha profeti e vizitojmë, tha, shkojmë, si shtim të të folë të i profeti buri madhi njërzimin, ma vetë Mustafaj, ale islam dhe shkon, i merë shokët edhe shkon, kërë shikon, shfarë shikoj, la ilahe illallah, a i thot, transmitimi ishte po si zok, si zok i dopët, i tha, o filan, Shështë, shkam të dhe shumë e ty? Me gjithë këtë islam madhështor të ishini do pësu që ti ke pasi imbarun. Islami është fej që tjep rritëm, tjep energji, tjep burni, tjep menquri, tjep moral, tjep fisnikëri. Tha qa ka? Tha nuk ka gjoj të rëbëm i Zotit, po unë i kam bo Allah të më në shumë i doa. Tha qa i ke thonë? I thash që i do thonë, kështë le të disa ajetën nga Kurani. Vëla thahse ben Allah e dhafilan amma jamelu dhalimun. Do zotin Kur'an, mos i mendon, mos e mendon zotin, baje më në këta jetë. Tha Kur'an, Sur Ibrahim, tha mos e mendon zotin si të pa drejt, si të pa vëmëndshëm, si të pa hetushëm, ndaj atyre që bëjnë krime në tokë. Jo, është të i parë shdo qas duke i numru dhe duke e registrua dhe që pu punon. A, me drejt i ngrejë shdo, pëse s'me i dënon, brater? Mos ungut, mos ungut, se so, zotin gjithësi si ne. Që sa me nabo njërë i gjëmë në vend, ja këthejmë dhe të fishë. Jo, thot i lenë, njëri kur, njëri sa në vjeni ditë për ti në gjykimit, shikimit në gjeni shtanë. Në gjykimit, muhtërin e muhtërin e usihim, thot i kanë kokat lartë, kur i njallën, në fakt janë ajetet frikshme, thot kokat i mbajnë lartë, se kur i njallët njërzia, qeli është i hapë, madhështia e Zotit tashmë është duke haptas, dhe njerëzit po kam frikë mu me pa një i tjetër me pa më tokë, nga frika dhe pushteti i madhi sundusit gjithësis, që thotë në Kur'an, qejt janë bështjel në djathën e ti, toka në grushtin e ti dhe njerëzit thotë s'pëja qmojnë madhështin që i takon,
kur subhan Allah el adhim, la dhe modër të begatofti madhi, Zot, kur ti dalim për para në ditë gjykimi, nga frika dhe të meri dhe nga respekti dhe nga potenza dhe madhështia, zguzon njëri me pa drejtë dhe anash dhe poshtë, i ngrenë shikimet lartë duke pa nga qëllë, shfar për je burdër i madhi, Zot, që është? Edhe kjo ishte trem, thot në ditë shikimet bajen lartë, zemrat janë zbrazër. Në thonë ulemat e tefsiri, pse është zbraz zemra nga çdo gjë tjetër, përveç nga frika për Zotin qëllësis. Kjo ishte trem. Dhe kështë ranë sejtë dhe kështë thonë Allahut më dhënushëm. I madhi Zot, letë ndodhin këtë botë shfar të dushti, letë smua me të dënohen vetëm shpëton nga jëtë ditë, kur do të dalë për para teje. I tha profeti, gabim! A do të me pas në frikë nga ditë e gjykimit, shumë. Shumë ka thonë. Dhali ke li men khafe me kami, o khafe o aid. Kjo i përket ati i cili ka frikë, thotë prezencën time dhe ditëm kur të dali për para meje. A është zgjidhja që ne me i thonë Zotit me që është ajo ditë që duhet me dhonë logari dhe ndajt gjeneti me gjenemin në smuj, jo i tha profetin gabim. Tha qëfar të boja i tërgumi Zotit? Tha ti thojët madhit Zot në i të mirët e kësa i bote. Edhe të mirët e botës tjetër. Dhe në rrujnë nga zjarë i gjenemit. Kriko e konceptin profetik, mjështim profetike, arsyetimin profetik, mjështrim profetike, mrekullim profetike, mësime që i dha i madhi Zot profetit dhe i në i dha neve, dhe ne duhet lutmi dhe në veçanti në Ramazan i madhi Zot të që, profeti ka paslon. Allahu me asli li dini le dhi hua ismet të emri, i madhi Zot ma forso cilën, ma forso pasurin time, po me shala i madhi Zot bëth miliarder, i madhi Zot më zbukuro grun time, po isha Allah më të bukur në botë ta bëft i madhi Zot, po nuk është kjo. I madhi Zot mjek pushtet që asnjë mos ta ketë si Sulejmani, dhënë Zot i pushtet, po si Sulejmani nuk bëhet, mos e kam baru. I madhi Zot du t'jemi qatë i bukur, më i bukur në botë të bëft i madhi Zot, po së është kjo. Tha, proveri, gjëja parë që kërkohet, ma forco, ma përso sfentime që është kreju, që është sistime, se së dvlen as i gjëm nga këto që i përmëndëm qëfë se s'ke fe. Më qëfë se t'ka dhonë i madhi Zot fetë pasër të regull, asa bukur të rinë këto. Ku ta gjesh i fetar miliarder? Ku ta gjesh i fetar? Se ca thoi me qenë fetar, bo të me qenë fugara. Jo, mërë të begatoft i madhi Zot, sa hap pa fungë në qenë miliarder, ka ndonë për Islam, me kanë begatu familjet e veta i metin Islam. Ta nga bimet të mlaja ti, po nuk kanë vlerë që ose s'ke fen, se feja ti e bekulibra, dhe feja të bëtë mendosh për vetet, mendosh për babës, mendosh për nëndë, mendosh për bashortet, mendosh për fmi, mendosh për farefizin, mendosh për shokun, mendosh për komshion, mendosh për lagjen, për fshatin, për qytetin, për kombin, për vendin. Feja ti e këto se i madhi Zot ti mëson gjithat mirat. Pra të dhonë Zoti pushtet, dhonë Zoti pasurit, dhonë Zoti qëfar dojë të shpirti dhe zemra. Por, profeti thoshtet parën, ma forcoj madhi Zot fejnë time, e cila është kreu jetës time, esenca jetës time, epicendra jetës time. Nuk e laktu, i thote, oj madhi Zot, ma përsos këtë botë në cilën jetoj, së unë këtu jam, që sa realist, prapë lidhe me tematikën që po flasim, i madhi Zot, që sa bukur. Nuk thot e i madhi Zot direkt e gjenetin, aty është i shala, to shkojmë në ndasht i madhi Zot. Po thoshte, i madhi Zot më përsos, më knaqim këtë bot, më lumëturon këtë bot, më lartëson këtë bot, më progreson këtë bot, më begaton këtë bot, në cilën nuk tu jam po jetoj. I madhi Zot ja dha gjitha këto. Pasta i kalon të me mjeshtri të lutjes profetike, i madhi Zot më përsos botën tjetër, se unë atje do vi. Në fund e mbyllte, i madhi Zot më boje gjatë dhe ta mbushat e me vepra.